Neurologjik i Kosovës. Po shkojmë një herë te Ganja, nuk e di nëse po na dëgjon ose jo. Po. Apo më dëgjon Ganja tash, po mirë shumë. Mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjesi Agron, mirëmëngjesi për gjithë shikuesit që po na ndjekin. Qysh e kemi motin sot Ganë? A veç po i reprizojmë këto informacionet nga dje par dje prej tonës. Në fakt ngjashmërit s'po dua, nuk du t'i them sepse e di që janë pak a shumë është më të ngjashëm. Por dallimi është që nga dita e djeshme kemi një rënje të lehtë të temperaturave, është pak më freskët edhe se dita e djeshme, temperatura minimale është e njëjtë, pra 11 gradë Celsius, ndërsa maksimalja ka një ulje të lehtë 25 gradë Celsius. Në Prishtinë dhe Pejë temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa maksimalja 24 gradë Celsius. Në Prizren e Gjakovë temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius dhe maksimalja 25 gradë Celsius. Në Ferizaj e Gjilan, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius dhe maksimalja 24 gradë Celsius në Gjilan, ndërsa në Ferizaj 23 gradë Celsius. E në Podojeve e Mitrovicë, temperatura minimale pashtu do të jetë 12 gradë Celsius dhe maksimalja 24 gradë Celsius. Në Dragash, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius dhe maksimalja 22 gradë Celsius. Pra, këto ishin temperaturat që sot gjatë ditës do t'i kemi në përqendrat kryesore të vendit, po besoj që janë ashtu si që thash, pra me dallime të vogla në minimalet, pashtu edhe në maksimale. Edhe moti i paqëndrueshëm, apo jo, ka me vazhdu me qenë edhe sot, sikur se ditët e kaluara, do të thonë mund të ketë edhe rrezë të diellit edhe vranësira, edhe mandej këto vranësira mund të mësjellë. Do të kemi, po. Edhe rreshje të shiut. Si është tash me mjegullën, se në disa zona duket që ka mjegull, edhe kjo vrejet, se më thonë, nëse nuk e di nëse ke mundësi me pa për te atyre dryve aty në Tokbashe. Në largësi vrejet që është pak mjegull, në fakt në kohë më herët, në ora, ta them që rreth orës 6:20, ishte më e theksuar, më e dendur, ishte ajo vesa e mëngjesit që dukej sikur po binte shi, ndërsa tani është larguar. Po flas për këtu në Tokbaqe, në kryqëtet ku gjindemi ne, tash qytetit tjera nuk di më sakse si mund të jetë. Jo, në pas e informacioneve që po i marrë edhe nga kolegët që vinë nga qytetit tjera, kështu paka shumë është moti, kështu është në gjithë teritorin e vendit. Mirë Ganë, a shkojmë të ngjarit e ditës, jam planifiku me mbajtë sëtë disa ngjarje, si kur zëti tjetër, ti ke vequa ato kryesoret, cilat janë? Kuvendi i Kosovës mban seancë plenare në të cilën do të shqyrtohet ligji për zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë ora 10 dhe në orën 11 mban seancë të rregullt. Instituti Albanologjik organizon simpozium shkencor për 50 vjetorin e grupit revolucionar të Kosovës në ora 10. Instituti i Kosovës për drejtësi publikon raportin Drejtësia në sytë e qytetarëve, raporti i tretë për monitorimin e seancave gjyqësore nga qytetarët në orën 11. Parlamenti studentor i Universitetit të Prishtinës prezanton rezultatet e hulumtimit lidhur me nivelin e kënaqëmërisë së studentëve me jetesën e tyre në konvite dhe ushqyerjen në mensë. Rektorati i UPS në orën 11. Dhe ngjarja e fundit mbahet nata finale e festivalit folklorik tradicional i Këndojmë Lirisë, ku fillimisht bëhet defilimi grupeve të ansambleve, sheshi Muj Krasniqi në Klin në orën 18. Pra, Agron, edhe këto ishin disa nga ngjarjet të cilat sot gjatë ditës do të zhvillohen në vendin tonë. Po, Gane, mirë shumë. Mirë, në fakt me që je në Tokbashe, Gane, ndoshta Agron edhe... Po, më thuj. Po. Jo, më thuj. Po, më duke të një të një gjithë dënin të thënë të dytë. Okej. Arsia pëse sot jemi në Tokbashe, se ndoshta thënë që të tuarës që nuk për endrojnë vetëm Tokbashe, po shkoj. Jo, se e dim që po bëhet një punë mirë aty. Këtu jemi. Po, është me shumë interes, sigurisht, me nga të regu që ka po ndodhë. Në fakt, në rritin e ti në Facebook, drejtori i sportit në komunën e Prishtinës, Granit Rugova, për mes një shkrimi kanë juftuar që tashmë kanë filluar punimet për stazën, këtu ja ku i shumë edhe qytetarë që po vrapojnë, kanë filluar punimin për renovimin e kësaj staze, edhe bën kërkes, ta themi, një apel nga qytetarë që në momentin kër fillojnë punime gjatë ditës, të mundohen të shfrizojnë alternativa tjera që të zhvillohen punimet pa pengesa dhe të realizohen sa më shpejt që të jetë mundër. Po, mirë shumë. Dhe më thonë, nuk e di sa shpejt, po besoj që shpejt përfundon ajo stazë edhe ju këthejet qytetarëve, sepse vërtet ka pas qenë dëmtuar,
e dim që parku i Tokbashës edhe ajo stazë dhe parku në përgjithësi është një prej parkeve që shfrytëzohet në masë të madhe shumë i frekuentuar nga qytetarë të moshave të ndryshme, edhe nga ata më të moshuari që dalin e shfrytëzojnë për eci, edhe nga ata që duan për vrapim në atë shtegun, kështu që mirë që po bëhet një shtresë e tillë, po riparohet, po renovohet ajo shteg, ajo stazë. Po, Gane, për ndryshe po duket që ka shumë njerëz, apo jo? Ka mjaftu shumë njerëz, si gjithmonë. Në fakt, sot, po më duket ka edhe më shumë se kur ishim para disa ditesh që ishim këtu në park, sot është numri më i madh i qytetarëve të cilët kanë dalë, qoftë të ecin, të vrapojnë, apo edhe disa nga ushtrimet të ndryshme fizike që i bëjmë, por që në këtë rast janë mrapa visarit. Po, se është janë ato pajisit e fitnessit në natyrë që janë aty në Tokbashi. Po, Gane, nëse nuk jeti qëka tjetër... Ose ka mundësi të ashtagronë, me qenë se jemi edhe... Po? Me qenë se jemi prag verës, ndoshta është ajo euforia të dukemi më bukur gjatë verës. Jo, ne është e vërtet, të thëmë, fitnessit edhe këto në përgjësi, edhe kështu natyra, vlënja një muaja, dy para, kështu para kohës plajit. Se menojmë që fërnja dy muaj e ndërtojmë trupin edhe jemi gati, mande, me i tregu, kështu, muskujt. Po që duhet konsistencë. Tjetër. Mirë, Gane, falendir shumë. Akon, kështje të tërë, asaj përket kësa linjët të drejt për drejt, do të shihemi për sërinë në një linjë tjetër më vonë. Po, në pjesën e dytë programit shihemi edhe njëherë më vonë. Falendir shumë.